kryer. Jemi kryer në spektaklin tuaj, jemi këtu në sheshin e fjalës së mirë, këngës së bukur, në Odeon, në Odën shqiptare, në Odën ilirike, pellazike. Që nga atëherë, në këtë shesh e në atë shesh, që ka qenë vazhdimësi shekullore, e në mileniume, kanë defilu emrat nga më të mëdhejt, njerëz nga më të diturit, sportistët nga më të mirët dhe ta atilë sonë të i kemi zonja zotri, ata që na asjelin e na bëjnë krenar me sukseset e tyre, na bëjnë me identitet, me sukseset e tyre dhe dy të tilë do të vinë një trajner dhe një karateist, një sportist i niveleve më të larta zonja zotri për ju, për ne, për të gjithë. Profesor Ylber Syla dhe profesor Elham Isabani. Ju të dyni, profesor në realitet, më pëlqen më ju thonë kur njerëzit janë me shkolle, me diploma, të reguluar, të realizuar, sepse tash më ju lonë, edhe mu personalisht më pëlqen, adi disa këmë thojnë, o, këngëtar, më ju në regullë, asipa, këmë thojnë, o, doktor, një nga ma mirë. Mirëser, Filber. Mirë si zgjetë, më realitet, dy të jemë profesora mirë, po unë nuk punën në punën e profesionit, a Elhamia është edhe profesor. Edhe profesor. Edhe punën, do më thonë, e ushtronë këtë profesion. Po, punaj në shkollën, për momentin punaj jam profesor në shkollën Don Bosco në Gjilana, dhe i përshëndet gjithë. A, në Don Bosco! A, po, bukur shumë. Ko që konkurencë e madha atje të kjo? Shumë konkurencë, pasi që ka dhe kualitet edhe ka dhe mund të mund punot, edhe për këtë arsye ka dhe konkurencë. E, jo shumë mirë që ju kam sonë të Musafir, sepse ju na vini absolutisht prej një ngjarje të madhe sportive, prej të cilës, keni dalë fitimtar, e faqe bardh, e na keni ardhë me medalje, dhe për këtë absolutisht ju duhet të faqen. E kemi një trajner, edhe një sportist, një karateist, që këthehen si medalista nga kampionati evropian i karatez me Gaziantep të Turqisë. Trajner. Tu kanë bëhë dhe këtë vite trajner? Jëmë vite, mirë po që 10 vite jëmë detyrën e selektorët të kombëtarës të Kosovës. Edhe selektorë dhe trajner? Edhe selektorë, mirë, selektorë jëmë me përgjithësi që 10 vite në kombëtarën e karatez të Kosovës. E karatez të Kosovës. Dikura ke pas njësë me tjetër apo me karate, që prej fillimi, prej fillimi? Para 11 vite kam qenë gjyqtarë në kickbox, në federatën e kickboxit. Dikur moti? Dikur moti kam qenë vetë karatisti gjeneratës start, mund thëmë me gjeneratës timin, atë kohën kërim konë aktiv dhe mund vitet 90-97, kam qenë regullisht reprezentu si Republikës të Kosovës në kohën tonë që shumë damë për Serbijës. Unë nuk e mboj menë, se se këm po, po që të regojnë dhe mundën bashkë moshatorët e këti, të regojnë që ka qenë gjithmonë kampion. Pa, po, ka qenë kampion, sepse... E, ma ka tërhez vrejtjen, mos me lavdu shumë, po veç këna me tregu pak, janë familja Syla, familje kampionësh, Mustafën dikur e kishim kampion botën e mundje, që vazhdojnë të mbetet krenari e madhe shqiptarë. Mirë po, edhe dy gjënë të një, mirën i ka morë Mustafa me mundje, nuk mirën në karate. Jo si baba në karate. Jo si baba, jo në dy sportistat matë mirë të Kosovës. Po, edhe të shpallur, ha? A në dikoj ma shumë Agja, ha? Agja kanë dikuj të rëthëtoj i mura njena mirë, po i kanë ra ma mirë që kanë shku me Agjën e jo me muë. Apo, ha? Po. Ku është ma rëzikë shtu si sport në Ankarata në mundje? Shqo, karateja është sport bujarë, sport intelektual, mundja është sport shumë ironë dhe sport olimpikë. Mundja do punë shumë ma shumë se karateja. Se karateja? Asti sport nuk mund me dadhu cilë jo me e mirë, mirë, po mundja është sport olimpikë, që është me traditat lashtë, adhe të mundja dënë punë shumë ma shumë se karateja. Se sa në karateja? Se në karateja. Hau, për në kina minë? Mundja dënë minimum për me mirë rezultatin e Evropës dhe të botës dhe me konë pjesë e Olimpiadës, minimumit 8 orë me konë në salë. Oshë një sakrificë e madhe. Shumë ma shumë pregaditja? Shumë ma shumë pregaditja fizike, taktike. E karateja që ka dënë? Shkathësi, shpejtësi? Edhe të karateja është e njojta, dënë punë shumë për me mirë këtë rezultat. Sot e falenderojmë kampionin tunë që kemë ullu me Ramir Shabanin, e ka dhonë një mund shumë të marë, edhe në ka do krenar me Evropianin që kemë Gaziantep të Turqisë, që thëmë drejten me Elhamin e kena prit gjatë këto, kemë punu bashkë, kemë bisedu bashkë, është ndër karatistat matë mirë të Kosovës,
me ato në aboni krenar gjithve në Gaziantep të Turqis. Edhe pse jem nis, që nga fillimi kërë jem nis me një mendim që do të stolismi me medalje nga kampionate vërbjane. A, pikisht e kam pyetje të radhës. Elhami, ke fillu që i vogël të merresh me këtë? Edhe na e kemë si traditë me karate. Në sportën e karates. Traditë familjare? Po, edhe bëbo jem dëmon ka në... Kur ka qenë Erik është marrë me sportin e karates, unë kam fillu me sportin e karates dikon në moshën 5 vjeçare, po kur kam shku në klub, kur jam registru në klub, unë këto një urit elementare të karates i kom pasu dhe është një ura prej bobojit tim. Pas meje ka vazhdu me karate edhe vloj jemi dytë, dhe më vonë edhe vloj jemi tre, dhe më vonë tre vlazni jemi karatista. A spat në i tjetër, a s'deshti aji? Më spat, djemë. A nuk, qëta ishi? Pe i shpije? E bojzat nuk nga kam bashka, që se i kam edhe tri motra tjera. Dhe më kampion. Kam qef me thonë kampion. Baboj karatist edhe tre vlaznit, e gjyshi? Për gjyshin, jo, s'besej. Me stup, s'ky në herajnë. E, është, unë prapo e thamë, këtë do të thamë shumë herë sonte, që është mrekulli që ju kemi mësafir sonte, jeni absolutisht njëri, dy njerëz, që keni sukses realisht për bashket, sigurisht që prim sportisti se kjo e ka realizu, kjo i ka vonë goditje të krejt në këtë, po bile do të nëspjegoni se si realizohet krejt kjo, po si medalist që nga bëni krenar, që na identifikoni, që na ngrit një flamurin atje, që Republika e Kosovës ka dhonë gjithmonë sportista, po sot e bojnë bashkë për veti. Unë e mëj me folë para kampionet, mirë bojë kshalonë vetë kampionin në shpe 5 luftat që i ka fitu, luftet e tretë ka qenë kundër Turkut që atë luft besë që na kanë dëmtu, se ishëm edhe në finale, mirë po shumë asë që po kam me spjegu këtë vetë në gjarjen, të 5 luftat të cilja luftet dhe finale që e morëm medalën e bronzë, e ka pasë një kundërshtarë, më në thëmë, kundërshtarë e tina nga Bosnia, e ka eliminu nga Rusin matë mirë, dhe më onë me vite që është kampion nga Azerbejxhani, edhe na triumfun kundër tina që me dëvërtet... Kundër Boshnjakut. Kundër Boshnjakut. Boshnjaku eliminoj ato të Azerbejxhani që ka qenë mëj mirë në kategorinë të kërë. Qa, mëj mirë në botë është me vite, është... Një dekadë është kampion në Evropë. Një dekadë kampion në Evropë, në kategorinë 75 kg. Edhe është i treti olimpiadës tash që u majtë, se karateja ka qenë në olimpiadë, këto tash barez në kanë largu, mirë, po presim që mas 4 vite tjetë apet karateja në olimpiadën e fundit ka qenë karateja? Ka qenë, po. Edhe pikrish që këj garusi që eliminoj, këj garusi nga Bosnia, ka qenë i treti olimpiadës. Si e ka emrin e lhami? Rafael Lagaev, është dëmonë një dekadë kampion Evropë dhe kampion bote. Qësh është Messi ose Ronaldo në futbol, ajo është në karate. Në karate. E mujti këj Boshnjaku? Boshnjaku e ka eliminu. Ti Boshnjaku? Unë e eliminu o Boshnjaku. Qëka i tha atina? Atë këtë ka reha, po që une? Ose lufta i patë të diri të kë? Dë më thonën, në kampionatën Europian i kom posë gjithsej 6 lufta. 6 lufta? 5 lufta i kom fitu, ndërsa me Turkun kam barazu, kam me të baraz. Edhe ditë që Turqia është fëqi botërore, edhe na kanë dëmtu në disa vrejtje, disa pikë që ju kanë dhonë në ati. Edhe dëmonën pastaj a i vazhdoj para, a ju shpal kampion Evrope, po vlenë cegët që të kundështarë Turk, dëmonën kampionatin e kalium Evropian, kam qenë një shtatë Evropës, po këta e kom eliminuar në dëmonën kampionatin e kalium. Dikur? Vitin e kalium. A vitin e kaluar? Vitin e kalium, këtë vetë në betë në baras dhe... A i vazhdoj për finale dhe bo kampion e Europë. Edhe kur kam jetë barës, këmë në Ramis, një fati jonë, një është që Turki dërshkon finale, në do të presim repasajin. Në repasaj, besoj që dita jonë dhe gjithka jep e lamia, është një djarë që kure jep fjallin edhe e manë. A, psa, duhet edhe kja? Po duhet gjithë shyshë, në duhet konë një vetë besime pas në arenë. Po mështë të shkonë kjo në arenë me dhonë ata që au lybë në atë konë, ishëm këthime medalet të brëndës nga Gaziantep. Se është historike? Historike, më dërdet është historike. është historike kjo. Në më thonë, tash këtyre ditve kemi pas dy gëzimet më dha. Elhamiu në karate, edhe Donjeta Sadikun në boks. Që një sportiste shumë e meritume, Donjeta. Dy gëzimet më dha, mas mundjes, do më thonë, me grupin e Driton Kukës, a? Me gjudën, me Driton Kukës. Për mu, dritoni me... Ma e lindin e gjitha ata jënë sportistat më të mënëtumë dhe për ta nuk kam fjallë mërtu. Realisht? Ata jënë që neve nga kanë ngritë sot kur të Kosova dhe ku e sporti karates. Me dërtet, jënë për shdële avdat. Sot na për njekum hopat e tyne, mirë për pak me vones, për onë mene që nuk o kur e kini qëllim që du të me arrit ato. Edhe na jena në rrug tyne.
Elhami, ke ushtru në për vite, edhe ke studiu, një student i shkëlqyer, ke magjistru dhe po përgatitesh për doktoraturë. Dhe nuk e ke lën karaten. A ishte ky një farë lloj misioni këtë herë që o me fitu o s'ban? Më tregu drejtën, domonë nasi, domonë sporti Kosovës në arena ndërkombëtare është pranuar në vitin 2016. Deri në vitin e 2016, domonë kam luftuar dhe jam marrë me karate veç me qenë kampion Kosovë, se domonë nuk kem mujtë me deportu ma anej, edhe shumicën rosteve, me të vërtet kom garua dhe kom fitu, domonë, veç bëveja me thonë që e kam djallin kampion. Shumicën e garave, se bëvoj emet, e ka dosh te për shumë karaten, edhe përgjëdes te për shumë për neve, do moni ka pos të redjem karatista, të redjem sportista, ata që miren me sport, e din se sa e vështirë, është me pos një fmi sportis, sa argjimet, sa përgjëdesin dhe të mja bu, a e do moni ka pos tre sportista, edhe na kam bështet gjithë kohës. A pasionin e ti e për coli dhe te kjo, a? Pa, pasionin e tina, e të njëtë në kohë, Një të në kohë do mona dhe kom kërë shkollë, e kom fakultetin edukimit fizik dhe sportit, e jam magjistri edukimit fizik dhe sportit, tash do mona jam i registru me në doktoraturë, një të në kohë dhe kom jam marrë me sport, asë njerë nuk ju kom da sportit, një të në kohë dhe kom punu në disa momente, pasi që ka qenë vështirë, së tre vlazni, tre kampiona, plus tre gova i kom edhe tri motra tjera, jena familje ma dhe pak 6.000 jena, edhe ka qenë e domosdoshme, po... Edhe me punu dhe mu shkollu edhe me mbajt kondicionin sportiv, mi qujtë... Edhe disa, ka njerë kur të shok të atrit, me të vërtet që dina kur thonë jo vë spjavlen, ose jo pse me ushtru, ose s'po kam ko, nështë atë të nditë në rrën. Unë edhe që me ndoj vetën që sa obligimet i kom pasën, ose sa angazhimet, edhe asë njerë si më dërzu. Për këtë evropionin e fundit, besëm para semunis, me selektorin e kina pasë bised, gjithë ditë në kamp kërë kina qenë në Ulqen, që e vetë një rrugë që jemi të unisë, i vetë misynim që jemi të unisë për kampionat e Europian është vetë medalja. Do më thonë e kështë caktu? O me medalja o hiqë? O hiqë. Edhe blenë me cekë kërë kam qenë në disa lufta, së dëmosë në luftën e dytë, pak me selektorin e kina bisedu, e kom nënshmu pak kundështarin, Kam qenë, luftën e pare kam eliminu kampionën nga Suedia, vlenë me cekë që në kampionat evropian, si cili shtetë, me një kategori ka drejt me paracit vetëm një garus. Dëmonën, Gjermënia i ka 8 milion banor, veç një për 8 milion një vjenë aty. E kam tjera aty. Turkija i ka 90 milion banor, veç një vjenë në kategori. Edhe, në luftën e pare kam eliminu garusin nga Suedia, luftën e dytë me garusin nga Irlanda, e kam në nëshmu pak, edhe kem qenë offer, edhe e ka pështilë Këmë bërë edhe makalonën tyres. Një? Në shkallë, 3 pikë. Edhe kam qenë duke umër 3-0. Edhe vetë që e këmë këshu nërë selektorën edhe asë qa u bo. Qka po ndohë? Edhe... A të ndojë paka, ja? Me të vërtet është shumë problem, të një mja këtu një kampionit, sa të i ketë matë mirë dhe Evropës. Po, e vetë që për një moment ja ka njësë me mëra pak vetë besimi, po i këmë thonë vetës që nuk gudzën, jeni orë veç për medalje, edhe nuk ju më dërzu dhe në fund, edhe e këthime rezultatin. Sigurisht ndërtohet strategji në këtë gjë, Ilbera, edhe gjatë punës, edhe kur kamponi për që uja, ose do më thonë gjatë ushtrimeve, Po edhe në rrugë edhe, a keni vazhdu me diskutu, a ke pas edhe garus të tjerë? Gjithë shetë kemi qenë të përpasum me komptare në gjitha kategoritë, edhe komite, plus ka pas edhe ekipore, plus kemi pas edhe kata, kemi qenë komplet si komptare, mirë po ku është pritë edhe pe i kompet që e se komaret që është majtë nërë qenë një para pregaditje për bashkë me gjithë komptaren, Dy garus kanë qenë që kom prit për ty në rezultate e Lami Shabani dhe Fortesa Oranë, duke marë parasysh që edhe ata garus tjerë që kanë qenë ato, me Lozgoshjës një garus i ri me një provoj, mirë po pritet shumë gjatë për tina, mirë po në kampionatet evropiane dhe botrore, thamë edhe maharet në rëpjes një garus ma i mirë i se cilit shtetë. Andaj, jo më njësë me dy vetëbesimi që do të këthemi me rezultat duke marë parasysh që Lamia me një provoj edhe një bagaj katë shumë që ka pasë, Bisedat që kemë bërë, shtrimet, gjdo kontakt që kemë pasë me ta, gjdo mënyrë ka qenë veç që shme artet e medalja. Një kosisht edhe Fortesa Arana është një garus me provoj, a ditë që ka ndodhe mu dhe mu i me thonë mëdhimet aja që metë pa medalja, së është pritë shumë pesona, po besoj që edhe Fortesa
në kampionatin. Ai premton mosha në gara tjera? Besoj që po, është një vajzë shumë e mirë, një karatiste me e mirë janë Kosovë, që është e pretë edhe evropiani arshëm, na pretë edhe botrori së bashku me Elamin, se Elamia e ka edhe botrorin. Kur është botrori? Botrori jo vitin tjetër. Qa ta këse kështu pyte, a i premton se tash fillon ky edhe profesor, tash po bo doktor shkjenë se thet, a, trajnjer bërë dhe kreva. Zgudzon e ka edhe Evropiane, plus e ka e stash Mediteranin e kemë zbashku me Elamin, me Algjeri edhe dy javë jemë atje, kemë ulltue, e kemë kampionatin Evropian për kadet junior dhe unisteni, i cili matë në Prag, nikosisht e kemë edhe kampionatin botror, i cili matë në... Në Poloni, kampionati botëror për kadet junior dhe unës tani. Besoj që edhe atje kemi një paraqitje shumë të mirë, duke marrë që kemi një gjenerat të tartë, presim në rezultat që edhe pej kampionatit botëror edhe evropiane kam një besim të plot që të themi me rezultat. A dhe se duke ditë vërtet karateistët edhe në për vite kanë qenë goxha në majat të sportit në, edhe në nivel evropian edhe botërore, si individ që kemi me cilë të krenohemi e kështu. Kemi edhe mburbi me ta në duhet të falenderoj Afrim Latifin që është një karateist shumë i mirë, tash jeton edhe vepron në Amerikë, Enveri Drizvin, ka gjenerata, femi ma adhe në Zvicër, jënë sportista që unë kam kontakt me ta dhe jënë në shtetit kombëtarës tonë, çdor konsultona me ta, i falenderoj për ata që i kanon karates. Të Kosovës, të Kosovë. Njëshëm. Jo, në fakt Kosovës... E më sugut më bo doktor shkjence, se të na i kur të rejnë, thujnë e rehen doktorin. E lojmë, si të bojmë e lojmë. Shumë rejnë, thujnë, regulloja. Me qinë e pare pate me? Me qinë e pare kam pas me kampionin nga Suedia. Me qinë e dytë? Dytin e kam pas me kampionin nga Irlanda. Tretin? Tretin kam barazu me Turkun. Pastaj kam vazhdu në repasaj me kampionin nga Danimarka, me kampionin nga Luxemburgu, edhe për medalje e kam pas me kampionin Mastridit nga është Bosnia finale. Herzegovina. Mastriditve, është finalja? Masi në kualifiku për repasaj. Masi kem fitu edhe për repasaj, kem krykit gjitha luftat për repasaj, nga ka prit edhe lufta me Bosniakon të shtunum. Lime cek që Bosniaku, sa kam qenë të luftu për repasaj, ai me trenerin e ti, na domoni ka ingjizu gjitha luftat e mija, për me po strategjin, ose qysh po luftojmë, ose qëfar teknika po punojmë, po na kem qëllu pak më të menqëm që ditën e shtune kem ndru gjithë strategjin. A e ndru ta? Gjithë luftën e kem ndru edhe... A ju të dy? A ka ma pjesë dhe dikush tjetër? Na dy të kene ndru edhe është fatu në thëmë ka njerë kur kini garu si Elamir Shabani, një trim që gjithë shka jep në arenë, edhe qa kërkuat për tina, din, dëmon, një provoj e tina, gjitha i jep edhe kërë bisedon një tim ku me mëri ato. Unë e thëmë Elamin e kem bisedu ka qenë ora 12 nëse zgaboj, kam shku në dhomë me vizitu edhe e kumon bisedat që i kem bo, Elamia edhe që i tutën gjithë kundështarët e ka ma vashin që i pojën tonë në ofër, ata e kanë ditë që Elamia ka me pojën tu në distonës të ofër për tina. Mirë po, me Elamin e kemë bisedu që në pozicionin cili vjen është pika jonë që e punon Elamia tas që kanë menu që ka me pojën tu kizamin, mirë po, dy pikë të në konë sakta tina që e falendrej për ato që i ka dhonë Kosovës edhe ato pikë që i ka morë, ata kanë menu që po pojën tonë dishka ke tjetër Elamia, ndërko Elamia i kanë zirë dy pikë që e falendrej për ato gjitha që ne ka bo krenar. E na falendrojmë gjithë populli, gjithë shqiptarët, e falendrojmë dhe jemi kënjumë tërpër fitorin e ti. E tash, regjia ka më në avon aty në televizor, nuk keni nevoj, mundi me shiku pak, edhe keni me në deklamu pak a shumë, si u zhvillu krejt, se janë do momente interesante që na nuk i dim, nuk i kuptojmë, po veç ju, si vjen deri tek fitoria. E vërtet, ne me konë mrapa të një kampionëve dhe me konë një finalit madhë si trener, zdo trener, është një obligim shumë i madhë. Shumë i madhë është, mirë po, për mbjithën gjitha ato kërë ki sportisin e mirë dhe ki, biseta me Elamin në kara shumë e konë afer, edhe e di me një gjithë që ka mujë me vepru, që këtu është fillimi i dytin e konë stresum. Kjo është Bosniaku, kjo trenerit tina u mrapa nëjmë, këtu duhet të ceki në dhomën ku ishëm të pregadit me Elamin e kumë pas që Bosniaki është i ngarkum shumë ma shumë se na, edhe kumë pas që është i stresum se të në kone që të Elamin, që ka pëndohet me to, kjo dhe mëhon ishë një koncentrim, a i bëj këndzimje pa lidhje që e kumë ditë që jemë për parësit të kja prasë në shumë. Që këtu e bën një gjest jotë mirë që në shumë që a ishë i stresum shumë, Elamin është shumë i qetë,
also a fifth place in Istanbul in the Karate One Premier League in 2021. But other than that, he hasn't taken any senior medals. Torulia, që është iniciativa e Lamis komplet, dhe mon që kemë bisedua dhe ka odhesh të uftën, një minut kemë posë ko, dhe mon e Lamia me konë në pozitë tina, të në kohën dhe mon me odhesh luftën e Lamia, me po pozitën e tina, se kundështari e Lamis është shumë i shpejt, shumë dinak është, është kampion botë, është kampion Evrope, është një garu që... A, dhe kampion botë ka qenë? Për tëri, për tëri, i dyti botës, falë. Dhe mon i ruët e Lamisa, përshe, i rrën distancë ku duhet, kua momentalisht nëse zgaboj është edhe 5 sekunda, shkojnë 4-1 sekundë, se e kompërcijet me vëmendje, që Samire e udhejës luftën e Lamia. Tu kanë qenë disa momente për me testu kundështoren se qëfar strategjit do me punu, për mës me ugut në gjithë. E qërë ku e ki bindin e Lamis si garus, dhe mon, është në arenë që odhejës vetë luftën, e dominon vetë luftën. A kemi në i farë komunikimi ta shi kështu? A mundet me po, me bishë cyni ta me diqka? Treneri, përshet treneri në tje, në stopë kërë a i komunikonë në dëgjaj, se edhe me mika, me sanë, ja këtaj që po pëtë një ose po të kuptoj. E thova. Qërë, këtu lype e la mija pikë shku gudzu me që, dëmon, kja ka qenë... Qaj është specialitetin, në momentin që jetë kënë në distanë shkurt, ata e... Qaj është arma me fort e Lamis është taj e që jela pora. Me kom? Edhe këta i rrën po me kom. A tu po e ndonë mas shumë dhe Lamis. Qëtu të ashtë në mështë që e lojë gjënë ndërë? Qërë sa bukur e mërë pikën? Dë mom të se ka pritë kjo absolut. Kjo është... Kjo që nësë jelë medalin. Në fund janë edhe sekuencat dhe monën këtë me pikave, kërësore i kema në fundidas. E që kjo më notë, që edhe këtu kumë gudzu me ly pikë, se është të drejta jonë ku kam drejt me ly pikë. A ti ki drejt me ly pikë? Kam drejt me ly pikë, po s'kumë gudzu. Se vetëm njerë, nëse dështonë, pas taj mos nuk mund mund mund. Me upë, që Samire u dhe si Lamia te këto. Every fighter has not the... same possibility, but from the... Qërë kërë e merë pikën të aftërëve, i kam sytë në to, qërë sa bukur apete po e në tonë e Lamia, qërë sa bukur, qërë, tash të pikë, asë të gjithë dorë nuk reagon, asë të gjithë dorë nuk reagon. Do mund këtë pikë shumë është e pasë dhe nuk reagon. Besja, do mund me Lamin komunikoj dhe më dhe të Lamia mirë, ku më po e në tua dhe ku më ditë sakë. Qërë sa e më nga rëkun këtu? Që a ki dorën atë, që a po të? I tregoj ku ka po e në tua Lamia, gjithëtarve, si s'kanë reagum, ja dhënë pikë. Edhe? Ta është sigur loj vari. A si vari, e këthen, e shikon? E këthen luftën janë që, o këthen, që ku ka qenë ka përfundu dora direkt në kokë, po referat s'kanë reagu. Dë mund kjo në pike sakë, edhe përmes, kjo qëtë video review, po është një loj sigur vari, e shikojnë dy referat tjerë. Këtu treneri është i stresumë, gjithë shka unë e presë që për mu ka me thonë pike pëllot, yes, mirë po, 99% kam qenë që sakt pika, mirë po ato vrejt ku kërkuon 6 kriteret, kjo është e janë, e momenti kërë, momentarisht jenë të odhesh nga 2-0 me Lamin. Qësa i mirë është e Lamin, dhe më nga 5 odhesh e Lamin, qëre, e dominon luftën, qëre, Shërë tash ku ka bën treneri tina, këtu është esenca ku ka bën aje lyp një pik, edhe këthejet e Lamia thët ka onë selektorë thët nuk është pik, ajo është fakt kontakta, dhe njërë thot, dy tina konë stresu, mësë për ja japin pik. Shërë tash, kjo është e pjesë e kërë revet, shërë ku e lyp pik, që, kjo është momente kërë aje gabon, aje gabon me këtë pik. Ale, këmëllon selektorë që... Kjo nuk mundet me këtë qenë pikë. Unë i thëmë, Elamia dhe të nuk është selektorë, do më mbiseta që e këmë pasë me Elamia se... Video review, ha? Që e njojtë e kërkoj trenerit tina. Vesh mja qitë një varë, letëso. Varë. Në mesë. A dhe kur do zotin e në më mu, si që ka gabu si trener, për mu është e falenderoj shumë për ato që ka kalim këtë pikë. A, për falenderon që ka boj, ha? Po. Mirë, bolë. Që shtu përfitohet nga bimet të tjetëri? Qëre, është me dëvërtit të shtronë edhe për to edhe për mu. Unë thëmë me honë, nështëta me Lamin, 3 ditë nështëta zgjumë së këmë bëjës. Unë e di se e më kërin nga rëkumë vetë. Se është pjesa që, apo mune e mindi mu, mundin që e kalonë... A ta shka pepresim, a ka ndalu kjo? Pepresim mendimin, a ta e këshyrin. Pas ka ndalu video, a diska. A, ka ndalu video, ja.
Edhe s'tu fitojnë praktikisht. Në fakt, kjo nuk e në rëpiken, ndërko fillon lufta, jesin edhe një minut, vazhdojnë lufta. Vazhdojnë më dhejsh 2-0. Aha, vazhdojnë pjesa dytë. Sigurisht atje nuk e diku është ndalume të ju, kja s'do t'jetë ndalume, mirë. Edhe këtu bëjmë historinë, absolutisht, fitojnë me dojnë, bëjmë me dojnë listë të kampionatit e Vrapian. Të bëjmë, të bëjmë, të bëjmë, E, jashtë zakonshme kjo, pastaj të lumtur, a? Edhe dhe mund selektori e din që edhe kur ta përfundoj, nështë nuk e kam shumë gatë që karierën, është e sigurt dhe mund e armi, asë i kam dy lazni, vloj i dytë është kampioni kupës të botës, është medalist i bronzës, në kampionatin evropian dhe 21 vjetë, është në kampion mesdhetor dhe 21 vjetë, është e ka vënë në tretë në Evropë për gjitha universitetet e Evropës. Edhe çfarë kryesore, është një ushtar shumë i mirë. Është gjithashtu ushtari i Republikës së Kosovës. Domthonë ajo është shumë i sukses. Në fizikë është në forca mbrojtëse. Gjithashtu edhe vëllai jam i tretë, edhe është kampion i Kosovës, është medalist ballkanik, është teknikisht shumë i mirë, edhe domthonë shumë shpejt ata kanë më përmend. Rrugës babës, tre kampion. Prej gjashtëve të pretenduar, tre prej shpije. Në thonë, mi u thonë ty në qa po qëtë një prej shpije, stojnë tre kampion. Tre kampion, po, po e këndër tasë që Giljani ka njësë për para me sportista, se në komptare, momentarishtu se e shumë kampi dhe isha edhe Lamis, dhëtë me po një levizje për Milan, po s'po mëjë se ju s'po t'i dhe bërgjë. Gjashtë reprezentim që Giljani në komptare. Edhe në këtë kampionatin evropian, domthonën, kena qenë shteti vetëm që i ka pos tre vllazni të paraqitur në. Jo shteti vetëm, po nuk e din histori që kanë ndodhur në një shtet mi pas tre vllazë në kampionatin evropian. Tre vllazë në kampionat evropian, ha? Si ju pritën në Kosovë? I falenderojmë gjithë. Na në përshpia ju kena pritë shumë mirë, jemi lumëtëru të erin qilë. Si kem zbrit, gjitha mediat kanë qenë të aeroporti, ato që ka do të me pritë një sportist si Elamin, një kampion edhe një komtare, gjitha ti kanë bëj, falenderoj gjitha për ato që kanë bëj për ne. A ka ne stimulus tashi në këtë drejtim, se do t'ishte mirë? Së fokuzinë e mi qilë se me bo me kalzu për porë, tani mos pëjena të rezikumun edhe kapitini. Mështaroj, Elamin është edhe kapiteni komtarës. Edhe kapiteni komtarës. E, dojna me t'i zbulu plët, gjëra mo, Elhami. Sa e bukur, sa e jashtë zakon që në është, ti e sportist i mirë. Tu sa jo të naimi, miku jam ma i mirë, a jo. Po, une kisha dosh me cek ma sporet që një sportist i vinë bështetja rrugës dhe i dhe medalja. Që aja është kresurja, rrugës dhe i dhe medalja din selektore që kina posë shumë vështërsi, shumë probleme, gjitha lojeve, ka qenë me dëvërtet shumë vështërsi. E din selektore që one kom shumë shuk, që me dëvërtet edhe ata e meritojnë medaljen evropiane, meritojnë medaljen botërore, po shkoki shumë vështërsive, shkoki shumë pengesave gjatë rrugës, do mënë janë dëtyru me Elon, do mënën janë dëshpru edhe e kanë ndalë në gjysë, do mënën e vetëm dalimi mes me e tëmë është vetëm që nuk jë ndërzu deri në fund, deri edhe këmë thonë që du me mërë medaljen, kërë ta mërë medaljen, pas taj... Elhami të më dhejt nuk dërzuhen. A, më ka qenë shumë problem. Ata që i kanë shumë pretendimet e sakta, e të qarta, cakun e sakta. Du me thonë, në realitet, në Dubaj, kur ishëm botëror që kem, mas tri luftat fitumet, 4 të mdo më erdhe me Elhami, në thasë rektor, për mund, gjithë shka po përfundon që tu, nuk po muj me arte medalja, që ka me bo, du mon, biseta që këna bo, apet të këthuj Elhamija, kështu që, kur e ka një pik me mëri, me dëvërtet, të të kampioni ki me mëri nëse ki një sënim. Kjo është regjimi mirë, tash edhe për këzëmësit e ti. Kampioni është... Se dëmën tash të kam edhe klubin e karates, timin personal të aty në Gjilan, i kom garust edhe fatmirësisht nëse du mi u thonë në najherë që po mund është me arritë, më i me mërë shambullin që e kanë aty, se kom... Kam arsye për me e të konë, se përndryshe kishme qenë shumë problem. E gjami, e di që sukseset e mdha, e ti jash zakonshme, zakonisht dalin prej vështërsive të mdha. Realiteti është që ashtu. Absolutisht. Edhe veprat e bukura dalin prej vështërsive të mdha, prej momenteve të vështira, se vetëm aty i zbërthen krejt fijet e jetës edhe të vështërsive drejt suksesit. Andaj të duhet të kasim pa fund për... Jo, dhe të atërgojnë dhe vështë që a ka një pasku në vështë për shtetit, për qeverisë në të ardhen, për juve në mënyrë që se ka një dëshirë e të gjithve, ka dhe një rendë, dhe një regulore, dhe e shkruar, e kështu që është
mrekullit që ti mbajmë të ri, të rejat, maksimalisht në sport, brenda sportit, se sa rrugve, sepse ajo shkollë më vete, pastaj. Me një durim, të se cili sportist, unë ja, këtu edhe një mesaj për ta që mos të zgënjen, është sakrificë shumë e madhe, mirë po, besoj me një punë dhe një angazhim mrijet qëllimi ku a kanë zdo sportist. E mira që do të shteti unë ka shpërbime shumë të mira, mirë po do në punë, është një që do të me prit medalin e Evropianin. A ju në vëjtë support për sala për pregatitje, edhe, për sigurisht? Deri te medalja, ta që është, kime posë shumë vështërisi, ndoshta one, kërë kam qenë pak, dhe monë më heret, besom unë nuk kom posë sol, nuk kom posë tatami, kësi gjona që i vynë një sportisë sene elementare, besom ku mushtru me, dhe monë në boqe, te pema që ma ka ndrejqë boboj me na i farë sfëngjire, në sen do mund që piqa ty, piqa saj tukës, piqa pa qati lisit, qa saj pemos, do mund këmë rritë diri këtu. Po tasht, për garus, ose për këta tjertë ka me qenë pak ma e letë se ka kush e ngritë zonin për ta, s'paku kushtet elementarin i pasën, tasht kushtet të janë shumë atë mira, mundësit i kanë shumë atë mira për me jetës për para. Unë i thëmë që gjithë ata që mirën me sport, si t'ja fillojnë sportin, ata janë fitimtarë. Se i largonë për shumë senevqia, i largonë për rrugës, bonë ma inteligent, kanë shëqni shumë atë pasun, shumë, po mënaj, ma të pasun intelektuale dhe ku do që shka një jetë shumë mirë me ta. Pastaj rrugës, vjenë atit e medalja, pastaj gjithë shka regullohet. Si të futet në sport është fitimtarë? Sa bërë? E, në të kënë, në të kënë, në të kënë, Falënderit shumë për ftesën. Edhe ju kum lut, s'keni prit shumë, po edhe nuk është që s'keni pritë. Jo, Elhami nuk e di, profesori ka fol, edhe në emrin ton, se di jam muj me qyshe si e i thashun e në Odeon, du me nëzirë këtë, edhe tha, okej. Okay. O, respektoj, shumë në imin e respektoj, edhe ka qenë falënderit shumë për ftesën që na ke bo. Shumë falënderit. Ka vite që s'kemi lut futbol, do t'ishte mirë ta vazhdojmë. Kur të marsh një iniciativ na jena, me bo ekipën. Besoj që futbol na mund, a karatë në po. Se gjithë na ka mujtë futbol. A, retam, se ke të gjukë të. Gjithë na ka mujtë futbol. Qërë futbol na mund. Oshte mira na imit që humbje nuk e prano. E të nështë një mirë. Edhe si sportinë në të nështë në gjithë. Soherë këna lukë kur, këna mujtë me mujtë na imin. Gjithë mund na ka mujtë. E, Ilver Cylla, Elhami Shabane. E mira është që sonë të i kishim këtu, protagonistët e një fitore jetë madhe, e një momenti historik që këta jasollën shpërblim jo vetëm vetës, po gjithë kombit shqiptar. Faleminderit shumë, ishte kaq. Faleminderit shumë.